A mund ta vendosim pra hedhim ujin e kënduar në çaj ose në ushqim? Nuk ka asnjë lloj problemi. Uji i kënduar përdoret si çaj, përdoret në ushqim, përdoret për të pirë. Po kështu edhe vaji i kënduar, pra mund përdoret për ta pirë, mund përdoret për të lënë trupin, mund përdoret të hidhet në sallatë, të hidhet në ushqim, sepse ai vaji i kënduar është alhamdulillah në Kur'an. Kështu që Kur'ani vetëm se bekim është dhe mirësi dhe nuk ka asnjë lloj problemi fetarisht.